Mr. Ham, 30 years have passed. Zoti Hand, kanë kaluar 30 vjet nga rivendosja e marrëdhënieve diplomatike Amerikë-Shqipëri dhe që nga ajo kohë ju e keni vëzhguar Shqipërinë nga afër. 30 vjet janë një pikë referimi. Si shihni marrëdhëniet sot? Where do you see the relations today? Well, let me first say that in fact my first trip to Albania was. Më lejoni të them se në fakt udhëtimi im i parë në Shqipëri ka qenë shumë muaj para vendosjes së marrëdhënieve dypalçe. Unë kam punuar në Komisionin e Helsinkit prej më shumë se 3 dekadash. Kam qenë dëshmitar i përfundimit të luftës së ftohtë dhe kam luajtur rol në reagimin amerikan ndaj konflikteve në Ballkan. Prandaj një nga gjërat që më bëjnë të ndihem më krenar dhe më i lumtur që e kam dëshmuar ka qenë rivendosja e marrëdhënieve dypalçe mes Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë. Fakti që Shqipëria u shndërrua nga një vend që dikur amerikanët asnjë mund ta vizitonin, në njëri nga vendet më miqësore ndaj amerikanëve në Evropë, madje edhe në botë. Gjithashtu jam i kënaqur për faktin që kjo miqësi i ka qëndruar kohës përgjatë 30 vjetëve. Prandaj unë e shoh këtë si një histori suksesi, jo vetëm për vendin tim, Shtetet e Bashkuara, por edhe për vetë Shqipërinë. But on the other hand, do you think Albania has fulfilled? Por nga tjetër, a mendoni se Shqipëria i ka përmbushur shpresat e Shteteve të Bashkuara kur ato vendosën ta mbështesin atë, duke filluar me vizitën e sekretarit Baker në qershor 1991? Ju a bëj këtë pyetje sepse megjithëse Shqipëria është anëtare e NATO-s, siç e përmendët edhe ju, ajo është ende ndër vendet më të varfra të Evropës me shumë probleme të tjera, një vend ku të rinj po largohen. The youth are leaving the country and so on. Well, I think anybody who has watched my interviews with Voice of America over the decades. Çdo kush që i ka parë intervistat e mia me Zërin e Amerikës gjatë dekadave e di që përgjigjja ime do të ishte jo. Shqipëria nuk e ka përmbushur plotësisht pritshmëritë, të paktën pritshmëritë e mia apo ato të Shteteve të Bashkuara. Por më e rëndësishme ajo që populli shqiptar meriton. Mendoj se sot kryesisht shohim sfida të tilla si korrupsioni me zyrtarëve, krimi i organizuar, mungesa e kulturës së sundimit të ligjit, të cilat vazhdojnë të mbajnë Shqipërinë larg potencialit të saj. Pasi ajo mund të kishte qenë shumë më efektive në Evropë, si aliate e Shteteve të Bashkuara dhe në shërbim të nevojave të popullit të saj. Unë historikisht jam një mik i Shqipërisë, por edhe një kritik, dhe më duhet të vazhdoj ta nxis Shqipërinë të përpiqet të ecë përpara për të bërë një punë më të mirë, veçanërisht në trajtimin e sfidave që sapo përmenda. The United States has continued. Shtetet e Bashkuara vazhdimisht kanë bërë presion ndaj elitave politike shqiptare që të sillen në mënyrë demokratike. Sa i efektshëm ka qenë ky presion? Në të vërtetë njerëzit presin që Shtetet e Bashkuara të jenë më këmbgulse, sidomos kur bëhet fjalë për politikanët. The Albanian politicians. Yeah. Well, I think overall to put it in context. Mendoj se në përgjithësi, nëse e vendosim në kontekstin e dur, duhet pranuar se Shtetet e Bashkuara e kanë shtyrë fuqishëm Shqipërinë për të bërë reforma. Në fillim, kur Shqipëria sapo kishte dalë nga izolimi komunist, ajo kishte nevojë për të kuptuar dhe mësuar praktikat demokratike. Sot, pas 30 vjetësh, ajo e di se çfarë janë këto praktika, ajo e di se çfarë është sundimi i ligjit. Kjo është thjesht një çështje leadershipit politik, pra a e kanë ata vullnetin për të zbatuar atë që është e nevojshme për Shqipërinë. To implement what is needed for Albania. Judicial reform in Albania. Reforma në drejtësi në Shqipëri ka qenë një nismë e madhe e Shteteve të Bashkuara, por rezultatet e saj ende diskutohen nga disa si tepër pak dhe tepër vonë. Çfarë mendoni se është arritur nga këto përpjekje? A kanë qenë efikase deri më tani? I'm a very strong supporter of the Unë jam një mbështetës shumë i fortë i reformës gjyqësore. Nuk mendoj se dikush mund të thotë se është bërë shumë pak. Kjo është një përpjekje shumë e madhe me kontrollin e pastërtisë së gjyqtarëve dhe gjithçka tjetër që lidhet me të. Për sa i përket thënieve se ka qenë e vonuar, ndoshta do të kishte qenë tepër e vështirë të zbatojë një reform kaq e madhe më herët. Gjithsesi do të duhet një farë kohe që rezultatet e reformës të japin efekt. Ato mund mos jenë të dukshme më njëherë. Prandaj do të inkurajoja të gjithë shqiptarët që të jenë të durueshëm dhe të vazhdojnë të inkurajojnë këtë reform për të ecur përpara. Në thelb, zoti Hand, cili është interesi strategjik i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri? Unë mendoj se Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të kenë një interes të fortë në Evropë në tërësi dhe Shqipëria është pjesë e Evropës, kurse Ballkani është gjithashtu rajoni ku ka ende paqëndrueshmëri të ndryshme për shkak të mungesës së ecurisë drejt antarësimit në BE. Këto vende nganjëherë nuk dinë ku të shkojnë dhe gjithnjë gjenden forca që duan të bëjnë keq.
Shtetet e Bashkuara gjatë më shumë se 100 viteve të fundit u është dashur të marrin përsipër angazhime serioze ndaj Evropës për të rivendosur stabilitetin në rajon. Unë mendoj se Shqipëria është një partnere me ne në këtë aspekt. Vitin e kaluar, kryesimi ose bëhes nga Shqipëria reflektoi mirë për Shqipërinë, jo vetëm si një vend që pjesa tjetër e Evropës duhet ta ndihmojë, por edhe si një vend që mund të kontribuojë dhe të ndihmojë Evropën në tërësi. Mendoj se në këtë kuptim të kesh një partnere si Shqipëria është shumë në interes të Shteteve Bashkuara. In that regard, works very much in the US interests as well. And do you see Russia and China? A shihni se Rusia dhe Kina po përpiqen ta sfidojnë këtë interes të Shteteve të Bashkuara në Shqipëri? Yeah, I would say that po, do të thoja se ky është një shqetësim për vetë Shqipërinë. Me gjithë prirjet shumë pro-amerikane që kanë shqiptarët, për sa kohë që ka korrupsion zyrtar dhe krim të organizuar, kjo mund të dëmtojë partneritetin tonë. Paraja të korrupton. Rusia dhe Kina shpesh gjejnë terren të përshtatshëm në vende ku ka korrupsion dhe krim, ndërsa Shtetet e Bashkuara nuk mund të veprojnë kështu. Nuk janë vetëm Kina dhe Rusia, por ka edhe ndikime të tjera në rajon që nuk janë gjithmonë të mira. Marrëdhëniet tona me Turqinë për momentin nuk janë domosdoshmë një pikë të mirë. Nuk e them këtë kundër vetë Turqisë, dhe në fakt Shqipëria ka lidhje të forta me Turqinë. Por qeveria e Erdoganit dihet që bën presion mbi vendet e tjera. Unë shpresoj që Shqipëria, ndërkohë që ruan lidhjet e saj me Turqinë, të bëjë gjën e duhur dhe jo të nënshtrohet presionit që mund të ushtrohet mbi të. Shqipëria është një vend sovran që duhet kujdeset së pari për interesat e veta. Mendoj se pikërisht kjo është ajo që Shtetet e Bashkuara dëshirojnë të bëjë Shqipëria. Sigurisht që nga kjo do të përfitonin edhe marrëdhëniet tona dypalëshe. And I think our bilateral relations would certainly benefit as long as that happens. Mr. Han, thank you very much. Thank you.